Rreth 98 mirus kanë shkuar në Kazakistan brenda një jave, që nga dita kur presidenti Putin bëri me dije mobilizimin e pjesës ushtarak për të mbështetur luftën në Ukrainë. Kazakistani dhe Gjorgjia janë të dyja i shtetet të Bashkimit Sovjetik dhe janë destinacionet më të preferuara të rusëve që kalojnë në makinë, bicikleta ose me këmbë. Ministria ruse e mbrojtjes bën me dije se rreth 300.000 njerëz që kanë shërbyer në ushtri do të thirren në mobilizim, por sipas raporteve, në disa rajone të Rusisë po thirren edhe burra e djem që nuk janë pjesë e planit të bërë publik. Mobilizimi është shpallur i pjesëshëm, por sipas dokumenteve duket se është i plot, dhe fjalët e presidentit nuk përputhen me ato që është shkruar në letër. Njerëzit që ndrojnë këtu kanë frikë se herët avon do të shpallet mobilizim, dhe më pas askush nuk do të mund të kalojë kufin. U shprehën qytetar rus. Kazakistani do të ofrojë kujdes dhe siguri për ata që ikin nga mobilizimi. Integriteti territorial i shteteve duhet të jetë i pacenueshëm. Ky është parimi kyç. Për këtë kanë folur gjithmonë hapur dhe qartë në arenën ndërkombëtare, u shpreh presidenti i këtij shteti. Duke bërë me dije numrin e rusëve që kalojnë kufirin, ministri i brendshëm i Kazakistanit tha se autoritetet nuk do t'i kthejnë ata që po shmangin thirrjen ushtarake, përveç nëse janë në një listë ndërkombëtare të kërkuar për akuza penale.